Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fytyrues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro. Përshëndetje të dashur miq, gëzohem shumë që po takohemi edhe këtë fundjavë së bashku në programin fytyrues të fëmijëve. Po shpresoj që keni kaluar një javë sa më të bukur e tani jeni gati që siç do të shtunë të uleni dhe të shikoni materialet tona, por si dhe të argëtoheni. E që të kuptoni se çka sjelli këtë javë për ju, ju ftoj që së bashku të ndjekim kryetitujt. Fëmijët vizitojnë dentistin dhe mësojnë për shëndetin oral. Cila është mënyra e duhur e larjes e dhëmbëve. Fakte interesante për dinozaurët. Gjeni se për çka bëhet fjalë në GGS. Sigurisht që për të gjithë njerëzit, por sidomos për fëmijët është shumë i rëndësishëm kujdesi për gojën dhe shëndeti i dhëmbëve. E që ju të kuptoni më mirë se si t'i mbani dhëmbët tuaj të pastër dhe të shëndetshëm, ne u takua me dentisten e cila na mësoi disa gjëra të ndryshme rreth dhëmbëve dhe sepse janë të rëndësishëm që ju të kujdeseni për dhëmbët e qumshtit. Prandaj le ta ndjekim së bashku historinë e vazhdim e të mësojmë më shumë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur, jam doktoresha Afrodita Asanolli Osmani, jeni në ordinancën yje dental. Hajde tash përshkojmë pjesën ku kemi me punu. Unë jam doktoresha Afrodita Asanolli Osmani, përndryshe jam pedodonte, jam mjeke e dhëmbëve të fëmijëve. Këto mu i mi bo kontrolat e juja, nëse shprehni ndonjëni dëshirën për juve, mi bo kontrolën e dhëmbëve, kishim pas dëshirë edhe me pa shokët e juj, edhe mi tregu krejt gjithçka rreth dhëmbëve. Qa keni dëshirë me ditë edhe qka mujnë nga me kontrolu. Kush po ka dëshirë me bo një kontrol dhëmbëve? Ron? Livrin një kam bo me punë, që këto e një që këto edhe për e këmë janë njësë. Me më dhimë. Hajde, Ron, ty. Hajde, u. Ronit, lutë nga më të regoj qëfar moshe ki? 6 vjetë e gjysë. Bravo, ke fillu me shku në shkollë? Po. Ka shi një klasë parë, sigurisht? Po, kam bimëre. Më një shumë mirë. Më të regoj edhe një pytje. A ke qenë do njëherë të stomatologu, të dentisti? Po, pjotarë. Edhe që shka qenë aja ndjenja jute? Po njerë kërë jam kënë një vokëll pa kam kajtër, jam mërziqen, po mas kaj. Po, që nuk ka arsye për me qajtë, për me shku të stomatologu, apo? Nga njerë edhe nuk dhamë. Vëqa shto të ka duktu, apo? Tuk e pa dhe të tëmë ka njerë. Kur i lojmë më frikë shpak ma shumë, apo? Kur nuk i bojmë kontrolat me regullë. Hajde hape gojnë shpirë. Roni i ka 6 vjetë e gjysë. Te Roni jem të i bo kontrolën e dhëmbëve. Në gojnë e Ronit shohem dhëmbë qumshtit edhe dy dhëmbë përheshëm edhe dy të tjerë para që kanë dalë edhe këta të përheshëm. Do me thonë të Roni ndrohen 20 dhëmbë të qumshtit me dhëmbë të përheshëm. Arsyeja e vizitës
te stomatologu, te mjeku, ekskluzivisht te mjeku i fëmijëve që shjomon e, për dhëmë të fëmijëve është që kjo numër ne, për me ditë cilët janë dhëmë të qumështit, për me ditë me shëruata, mi kuru ma herët që mos me prishë dhe dhomin e përhershëm, edhe me ditë që dhëmë të përhershëm kur dalin mandej, ata nuk dalin dy herë. Tashtu në gojën e ronit i kemi, hape gojën ronit edhe pak lutem, në gojën e ronit i kemi 4 dhëmë përhershëm, të cilët nuk dalin edhe dy herë. Dhe më thonë, duhet gjithsesi mirujt, edhe këta dhëmë të qumështit duhet mirujt, dhere sa të vjen koha për mizavendësu. Mirë po, mundësia për mizavendësu këta egziston, ndërsa dhëmë të përhershëm që dalin një herë ata nuk zavendësohen mo. A e kuptu cila është të rëndësia shumë e madhe dhëmëve? Përveç mirë mbajtjes të higjienës të gojës, mi kontrolu të mjeku dhëmët, ajo është gjithsesi. Roni ka shumë dhëmë të prishën. Që kjo është edhe meta e sistemi tonë shëndetësor oral, se nuk ka pedodont, nuk ka mjek të fëmijëve në për shkolla, në për qerdhe, në për institucionet, në për ambulantat primare, nuk ekziston pedodonti, që kjo është përveç shërimit dhëmëve, pedodonti merret edhe me preventivën, edhe me parandalimin e sëmundjeve të sistemit të kavitetit oral. Roni, a dini me më tregu, a ki dhimbje për momentin në ndonjë dhëmë? Po, kur se kom du këto bëlluam, bënë në më dhimë, këta në kure kom durur, unë hajshë atë ke, a pat të në kem dhimë, këta është, unë e këta, hajta shke, po më livrit, ta shme këta. Ka me lëvizë. E këta. Pe gjenë pozitën ku më nëshme hongër, për mësë me shkaktu dhimë dje vetit, apo? E ma mirë është me shku të mjeku edhe me këshyrë, me largu që ato, me evitu që ato, që për shambull nëse veç hape gojnë që utna? Ka fillu me të leviz do me atëhera i ka orë koha me dalë tjetëri, do është me hekë. 6 vjetë gjysë është shumë moshë normale, dikun edhe prej moshës 4 vjeqare të dikur është filloj me leviz dhëmë të qumësht edhe me ra, është moshë normale për muzaven su dhëmë të qumësht me dhëmë përheshëm. Sa shpesh duhet të vim në atë dentisti? Të dentisti duhet të vim s'paku një herë në vetë. Mirë po nëse është nevoja edhe më shpesh. Është mirë të bëhet kontrola sistemike e dhëmbëve. Qa nuk kuptonë kjo kontrol sistemike në momentin që veç vjen një herë të stomatologu, të dentisti, mjeku i dhëmbëve, cili do qoftë mjek i dhëmbëve edhe ajtë sugjeron të ju të regon, dhëtë ki nevoj më ardhë dhe mas një mujë, ki nevoj më ardhë mas 3 mujë, ose mas 6 mujëve, duhet mi përcjet gjithës ato udhëzime. Pra të arsujmë mësë marë dirit e prishja dhëmbe dhe humbi atyre tërsesht. E si të kujdesim për dhëmbët? Ju të regova fillimisht që me rëndësi është të mbojmë higjienën orale mirë, do me thonë të pastrojmë dhëmbët. Qka nuk kupton ke pastrimi dhëmbe? Nuk kupton vetëm pastrimi dhëmbe, me po pastrimi dhe tërsesht i kavitetit oral, i hapsirës gojës me ku janë dhëmbët. Edhe tjetër diçka dhe shumë a me rëndësi është mënyra e ushqimit, se qka hajmë, qysh hajmë, kret kjo, në bashkëpunim. Cilat janë ushqimet e dëmshme për dhëmbët? Ushqimet e dëmshme për dhëmbët, edhe jo vetëm të fëmijëve, por edhe të rriturve, janë sidomos karamelet, ëmbëlsirat në përgjithësi, pastaj hamburgerët, Coca-Colat, patatinat, këto chipset, këto janë gjithsesi të dëmshme. Sa herë në ditë duhet i lajmë dhëmbët? Dhëmbët duhet i lajmë së paku 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje. Mirë po, mendimet se duhet i lajmë dhëmbët pas çdo shujte janë të gabushme. Pse janë të gabushme? Sepse ushqim një mundemi disa herë në ditë, jo vetëm shujta ushqimore, po edhe shujtat e tjera, sidomos ju që jeni fëmijë. Mirë po, me rëndësish pasi keni ngrënë diçka, çka do qoftë ajo, me shpëla gojën me ujë. Mjafton, domethënë 2 herë në ditë mi la. Edhe kozgjatja e larjes të dhëmbëve është të paktën 2 minuta. Rëndësia e larjes të dhëmbëve nuk qëndron vetëm në kohë zgjatin e larjes të dhëmbëve, domethënë 2 minuta. Mirpo larja e dhëmbëve duhet të bëhet edhe në atë mënyrë që nuk duhet të bëhet larja vetëm horizontale, mirpo duhet të bëhet në mënyrë rrethore. Sigurisht edhe e keni kuptuar, ndoshta edhe kur keni qenë te ndonjë stomatolog ja u ka shpjeguar këtë formë. Edhe tjetra me rëndësi është ti lajm çdo dhëmb, jo vetëm dhëmb që ka i shohim para pasqyrës në brush, po edhe dhëmbët e tjerë anash që nuk shihen. A do të më pas frikë për me ardhë të dentiste? Jo, nuk do të më pas asë si frikë për me ardhë të dentiste. Të dentiste do të më pas kënaqësi me ardhë për me ditë gjendjen tonë dhe në gojë, me ditë a është në i dhëmë i sëmurë, a është në i dhëmë lëvizje për me hekë, me ditë a ki nevojë për kontrolat e radhës,
Do më thonë, më përkujdes për dhëmt e tu, për gojën të ndë. Absolutisht dhe më pas frikë. Dentiste, cilat janë ushqimet të shëndetshme për dhëmët? Ushqimet të shëndetshme për dhëmë janë uje, pastaj produktet ushqim, e qumështet, gjithë shka që ako priordin nga qumështet, gjithashtu si ushqimet të shëndetshme janë edhe pemët dhe perimet. Më thonë, gjithë shka që është naturale, bio. Sigurisht se ndonjë një prej juve ka qenë edhe ma herët të stomatologu, që është bisedu me dhe para prakesht, desha me ju të regu gjithve. Kjo është pasqyrja që i thujem na pasqyrja stomatologjike, na mjek, na dentistat, edhe me qëto fillojmë edhe e egzaminojmë, e këshyrim gojnë mranda, dhëmë ku janë të prishën, so janë të prishën cili për lëviz. Ma ndek këto mjetë të tjera në këtë tasnën që i kemi, kjo është për me largu pa mokë në gojë që e qesim për me lagë dhomin, për me shëru dhomin, mi qiti lagë dhomit. Ma ndek kjo tjetra është një kret e vogël, që është sikur gjilpon e vogël, ke nuk është gjilpon që i friksohen fëmija, po kjo është veç me prek venin të dhomin, cili i dhom është i prishën. Faleminderit që ishi për vizitë në ordinancën yje dental, jeni të mirë se ardhën edhe herë të tjera, një këshill për fëmijët. Pastroni dhëmbët shumë, ashtu që ju thash one. Higjiena orale është shumë me rëndësi, jo vetëm për dhëmbët, por edhe për organizmin e përgjithësi. Një shëndet oral i mirë është edhe shëndeti ju i përgjithësi organizmit i mirë. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, a do të më falenderu? Faleminderit. Tani është koha të ndiqni një prej rubrikave që zgjon shumë kreativitetin tuaj dhe gjatë të cilës ju argëtoheni shumë. Bëhet fjalë për rubrikën e pundorës, edhe këtë javë do të mësoni se si mund ta bëni vetë një punim fare të thjeshtë duke i përdorur materialet që i keni në shtëpi. Përshëndetje fëmijë. Edhe sot në rubrikën e pundorës do të punojmë disa punime shumë të thjeshta me këto materiale që i sheni, të cilat të gjithë vetë se i keni në shtëpi. Gjithçka që na duhet janë fletat me ngjyra të ndryshme, na duhet ngërshër, ngjitës, marker, si dhe laps. Gjithashtu ju duhet edhe një mjet që të bëni rrath, unë po përdor një tas të plastikës. Së pari, fillojmë i përzgjedhim disa ngjyra të fletave, edhe i presim disa rrath nga to. Pra unë i vizatova disa rrath në fletin e kuqe dhe tani do t'i pres. Tani të njëjtën gjë do të vazhdoj ta bëj edhe me fletat me ngjyra të tjera. Pra si që shenim, unë i preva disa rrath të ngjyrave dhe madhësive të ndryshme. Tani të gjitha këto, do të fillojmë të ngjisim me zveti dhe të palosim, që të formojmë një kafsh. Thank you.
Kështu pra, vetëm me formën e rrethit, ne e punuam një papagall. Gjithçka që bëm ishte që prejmë disa rraf nga ngjyrat të ndryshme të letrave dhe i ngjitëm ato së bashku dhe kështu e formuam një kafsh. Tani rrodhën e ka një rubrikë e shkurt, por gjatë të cilës ju mësoni shumë. Bëhet fjallë për rubrikën Kurioziteti, e këtë herë të mësoni për disa kafshë shumë interesante që kanë jetuar në tokë para miliona vjetësh. Sot do të flasim për disa kafsh që kanë jetuar në tokë para 65 milion vjetësh. E këto kafsh janë dinozaurat. A keni parë në ndonjë film dinozaura? Ne kemi parë. Ke parë? Bravo. Edhe Deti e paska edhe bluzën me dinozaura. Atëherë sot do të mësojmë disa fakte interesante për ta. Gjëja e parë që duhet të dini është dinozaurat kur nuk kanë jetuar bashkë me njerëzit. Njerë kanë jetuar dinozaurat në tokë, ata kanë jetuar në tokë për rreth 135 milion vjetë, pra për një kohë shumë të gjatë, e më pas janë zhdukur, e pas një kohë të gjatë, kanë filluar të jetoj njerëzit. Pa ju intereson juve të dini se a ka pasur shumë lloje të dinozaurave. Po a mendoni se kanë qenë ata të mëdhenj apo të vegjel? Mëdhenj. Të mëdhenj? Bravo. Atëherë kanë ekzistuar shumë lloje të ndryshme të dinozaurave, dikund rreth 500 specie janë zbuluar nga shkencëtarët. Ata kanë gjetur eshtra të ndryshëm, fosile dhe kanë zbuluar rreth 500 lloje të dinozaurave. Disa kanë qenë shumë të vegjël, so macet ose qenë që i kemi ne sot, por disa kanë qenë shumë të mëdhenj, gjigant kanë qenë. Gjithashtu do t'ju tregoj se me çka ushqeheshin dinozaurat. A ju shkon mendja se ndoshta me çka janë ushqyer? Çka? Me njerëz. Me njerëz? Jo, nuk janë ushqyer me njerëz, sepse njerëz atëherë nuk kanë jetuar, por gjithsesi disa dinozaur janë ushqyer me bim, për shembull me bari. Ka qenë një dinozaur që quhet Triceratops, edhe ai dinozaur është ushqyer vetëm me pemë dhe me bari. Edhe arsyeja pse emri i tij është Triceratops është se fytyra e tij i ka pasur tre brirë. Edhe Triceratops do të thotë fytyrë me tre brirë. Gjithashtu, ka pas edhe dinozaur të tjerë, për shembull me emrat Diplodocusi ose Tyrannosaurus Rex, edhe ata janë ushqyer me mish. Gjithashtu, Tyrannosaurus Rex ka qenë edhe është ende grabiqari më i rrezikshëm edhe më i frikshëm që ka ekzistuar ndonjëherë në planetin Tokë. Ai ka qenë shumë i madh edhe ka pasur në gojën e tij 60 dhëmb të mpret sikur thika. Prandaj ka qenë shumë i rrezikshëm edhe shumë i frikshëm. Po a ju intereson juve të dini se përse janë zhdukur dinozaurat? Pse nuk ekzistojnë më? Atëherë do t'ju tregoj. Nuk dihet arsyeja e saktë se përse janë zhdukur, por që shkencëtarët kanë disa ide dhe teori të ndryshme. Njëra prej tyre që besohet më së shumti është se në tokë para shumë vitesh ka rënë një asteroid shumë i madh, edhe ai ka shkaktuar shumë tërmete, ka shkaktuar edhe vulkane të ndryshme, edhe prandaj është bërë shumë nxehtë në tokë dhe të gjithë dinozaurët kanë vdekur, pra janë zhdukur. Tani rrodhën e ka rubrika Fore e Rinë e PFF e cila juve ju sfidon. E ka rrodhën pra gjëgjëza, prandaj provoni të gjeni se për çka po bëhet fjallë në gjëgjëzën që vjen në vazhdim. Fie fie jam, gjurë të gjelbër kam, kush jam unë? Bari. Pra të dashur miq, me përgjigjen e gjëgjëzës po mbyllim PFF-n edhe për këtë javë. Shpresoj shumë të jeni argëtuar me neve dhe të keni mësuar gjëra të reja. Ju uroj një javë sa më të këndshme, e më mbetet vetëm t'ju them miropafshim e takohemi sërish herën tjetër.
Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video, e për të tjera si kjo, mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndonjëherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.